Nga jeta në fshat tek periudha e errët dhe dashuria, Arbana Osmani në rolin që nuk e kishim parë. Moderatorin e njohur Arbana Osmani e kemi parë në një intervist. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por rallëherë të jap intervista dhe të flas për veten e saj. Ajo ka folur pa dureza për jetën e saj, nga fëmijëria në fshat tek puna, kulmi i karrierës dhe dashuria. Moderatori Osmani ka treguar të gjitha në një intervistë për banorin e Big Brother VIP Donald Veshaj. Ajo ka treguar jetën e saj në fshat, për të cilën thotë se ka kujtimet më të bukura me gjyshrit. Fshati ka lënë kujtimet të pashlyeshme, kontakti me natyrën, hipja në pemë, kafshët, më kanë lënë shumë bresa, shprehur ajo. Moderatora e njohur thotë se ka pasur edhe periudhat e saj të errta, të cilat nuk i kanë ndarë me publikun. Ajo shprehet se për të kaluar këto situata ka kërkuar edhe ndihmën e psikologëve. Ndërsa e pyetur për dashurinë dhe lidhjen e saj me Eduardin, Arbana u shpreh se nuk ka gjë që nuk pëlqen tek ai.